Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot së bashku do të vazhdojmë të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën P, P e madhe e shtypit dhe P e vogël e shtypit. Shkronja P futet në grupin e bashtingëlloreve, pra është bashtingëllore. Ja ku kemi dhe këtu në figurë tek libri një fjalë që fillon me shkronjën P, pra cila fjalë është fjala peshku. Kujdes, shkronjën P nga grafiku ju mund ta njihni dhe në gjuhë të tjera, pra ose në gjuhën e vendit ku jetoni. Por aty mund të ketë një shqiptim tjetër, pra shqiptohet ndryshe, ose mund të jetë dhe një shkronjë tjetër. Pra kujdes. Mësuesja po lexon fjalitë që kemi këtu tek teksti, pra në figurës. Petriti është në shitore. Në shitore ka veshje për fëmijë, si pantallona, pulovra, këpucë, ripa, pantofla e të tjerë. Ai po blen një palë pantallona dhe një pulovër. Vetëm ja i shohim dhe këtu tek figura, Petriti është, ja i shohim dhe djalin Petriti është në shitore, pra është në një dyqan. Çfarë ka? Ka gjupë, çorap, kapuç, pantofla, pulovër, këpucë, rrip. Dhe këtu kemi dhe fjallën pra pantallona. Fjallë të cilat fillojnë me shkronjën P, ose në trupin e tyre kanë shkronjën P. Le të mendojmë dhe ne të gjejmë së bashku fjallë që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën P. Pic, portokall, portofol, polic, e fjallë të tjera që mund të gjejmë pra me shkronjën P që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën P. Dhe tek fjallit që mësuesja lexoi, përsëri ju mund të gjeni shkronjën P tek fjalët. Tek ushtrimi 1, mësuesja po i lexon fjalët, ndërkohë që i lexoj, ju gjeni dhe rishthoni shkronjën P dhe numëroni sa shkronja P të madhe të shtypit dhe P të vogël të shtypit do të gjeni. Kemi fjalën pullover, kemi të rrethua shkronjën P, tek fjala gjup, mbaron me shkronjën P, pra e rrethojmë. Pambuk, një fjalë që fillon me shkronjën P, e kështu me radhë ju vazhdoni gjeni dhe rrethoni, mësuesja po ju lexon. Pantofla, çorap, peliçe, kapuç, paula, petrit, pecetë, këpuc, palto, pantallona, rrip dhe fjala papuçe. Çfarë vëmë re? Fjalët paula dhe Petrit janë shkruar me shkronjë të madhe, sepse pra janë emra njerëzish dhe emrat e njerëzve i shkruajmë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, sipas modelit tek libri, kemi dhe figura që na ndihmoi. Duke plotësuar shkronjën P, në fillim me shkronjën P të madhe të shtypit dhe më pas poshtë me P të vogël të shtypit, na formojnë fjalët, ti lexojmë së bashku: pullover, papuçe, kapuç dhe fjala çorap. Sot, tek pjesa e gramatikës, do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me fjalën çfar, pra me përemrin pyetë çfar, bëjmë pyetje për veprime të ndryshme. Çfar po blen Petriti? Petriti po blen pantallona. E pam dhe tek figura të fjalit që lexuam. Çfar po blen Paula? Paula po blen këpucë. Çfarë po blen ai? Çfarë po blen ajo? Ai po blen buk. Ajo po blen libra. Le të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje me fjalën, pra me përemrin pyetës çfarë, thamë që pyesim për veprime të ndryshme. Çfarë po blen ti? Çfarë po blen ti? Unë po blej. Kemi dhe figura tek libri që na ndihmoi për të krijuar pra dialog të thjesht. Unë po blej picë. Të vazhdojmë të ushtrojmë dhe ne të bëjmë pyetje duke përdorur dhe figurat tek libri. Çfarë po ha ti? Pra thamë me fjalë çfarë të bëjmë pyetje për veprime të ndryshme. Çfarë po ha ti? Unë po ha pjepër, që është dhe një fjalë që fillon pra me shkronjën P. Çfarë po pi ti? Unë po pi lëng portokalli. Çfarë po pin ata?
Për shëmbull, ata po pinë lëngë molle. E kështu me radhë, pra mund të kryojmë dialog të thjesht, duke pyetur me fjallën qëfar, me përemrin pyetës pra qëfar, për veprime të ndryshme. Tek ushtrimi 3, ngjyros pantallonat, pra kemi pantallonat dhe fustanin, pantallonat do të ngjyros me ngjyrë të kuqe, dhe fustanin do të ngjyrosni pra me ngjyrë të kaltër. Ky është edhe mësimi për shkronjën P. Thamë që shkronja P futet në grupin e bashtingëllore, pra është bashtingëllore, kujdes, thamë suesja, sepse në gjuhën, në vendin ku jetoni, apo dhe në gjuhë të tjera që njihni, shkronja P mund të ketë shqiptim ndryshe, pra shqiptohet ndryshe, ose mund të jetë një shkronjë tjetër. Lexuam fjalë që kanë shkronjën P, e gjetëm shkronjën P në fjalë të ndryshme, pra mësuam dhe shumë fjalë të reja që kanë, që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën P, ushtruam të bëjmë dialog të thjesht me për emrin pyetës, pra me fjalën çfarë, për veprimet të ndryshme që ne mund të bëjmë, çfarë po blen, çfarë po ha, çfarë po pi, pra krijuam dhe ne dialog të thjesht. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.